Duke filluar nga sot, Zëri i Amerikës do transmetojë një seri materialesh investigative rreth sistemit të drejtësisë në Shqipëri, pasurive të personave që punojnë në këtë sistem, rastet e konfliktit të interesit apo të korrupsionit. Këto materiale janë një bashkëpunim i Zërit të Amerikës dhe Rrjetit Ballkanik të Gazetarisë Investigative në Shqipëri, BIRN, gazetarët e cilit bën të mundur grumbullimin dhe përpunimin e të dhënave. Raportime do të mund të gjenden të publikuara edhe në faqen të internet të Zërit Amerikës, zëriamerikës.com, ashtu dhe të birnit në Shqipëri, reporter.al. Sot do të ndalemi tek pasuria e gjyqtarve të gjykatave të apelit. Sipas të dhënave të marra nga Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive, rezulton se 79% e tyre nuk i justifikojnë pasurit me të ardhurat e deklaruara gjatë karierës së tyre. Betohem sulemnisht se gjatë kryerjes së detyrës do të qëndroj kurdoherë besniku shtetutës së Republikës së Shqipërisë, ligjeve në fuqi dhe do të respektoj rregullat e etikës profesionale. Ky është teksti i betimit të gjyqtarit në Shqipëri. Megjithatë, të dhënat e deklaratave të pasurisë së gjyqtarëve të apelit, të analizuara nga BIRN, zbulojnë se një numër i madh i tyre dyshohet ta kenë shkelur rëndom këtë betim gjatë ushtrimit të detyrës në sistemin e drejtësisë. Institucioni që merret veç të tjerash edhe me administrimin dhe kontrollin e deklarimit të pasurive të njësor subjekteve të përcaktuara me ligj, është Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive dhe Konfliktit të Interesave. Qëllimi i punës së tij është ndalimi i krijimit të pasurive në rrugë jo ligjore, në radhat e zyrtarëve dhe nënpunësve publik, përfshi edhe gjyqtarët. Analizimi i të dhënave të marra nga inspektoriati tregon se 64 nga 81 gjyqtar të apelit ose 79% nuk e justifikojnë pasurinë e deklaruar me pagat që kanë përftuar përgjatë karrierës së tyre në sistemin e drejtësisë. Në tërsi, shuma e pajustifikuar, e përmbledhur tek 64 gjyqtarët e apelit, është rreth 2.7 milion dollar. Nga numri i gjyqtarëve që kanë rezultuar me probleme, bazuar në dhënat e vetë deklaruara përgjatë një harku kohor prej 10 vitesh, rezulton se 16% e tyre kanë 4 deri në 6 deklarata me probleme. 31% 2 deri në 3 deklarata dhe 53% e tyre kanë vetëm një deklarat me probleme. Në përllogaritjen e shpenzimeve vjetore të subjekteve të deklarimit, përfshirë gjyqtarët e apelit, Inspektoriati përdor mesataren e shpenzimeve mujore për konsum të një familjeje, siç përllogaritet nga Instituti i Statistikave. Shpenzime mesatare për konsum të një familjeje shqiptare përllogaritet nga një rregullim statistikor i vazhdueshëm që kryhet në Instat. Shifra mesatare që u përllogarit nga kjo anketë është 69.000 lekë të reja. Shpenzon mesatarisht një familje shqiptare përbërë nga 38 persona. Nëse shpenzimeve të gjyqtarëve ushtohet edhe kjo e dhënë, numri i deklaratave me probleme për 10-vjeçarin 2004-2014 arrin në 189 nga 879 deklarata gjithsej, ose 21.5% e totalit. Si pasoj, vlera e pasurisë pa justifikuar rritet. Nga të gjithë gjyqtarët e apelit, deklaratat e cilve janë të identifikuara me probleme, Inspektoriati gjatë 10-vjeçarit të fundit ka kallëzuar në Prokurori për fshehje pasurie vetëm 3 prej tyre, gjyqtarët Gjingjoni, Alaudin Malaj dhe Petrit Aliaj. Gert Hoxha, kreu i Unionit të Gjyqtarëve Shqiptar, thotë se deklaratat e pasurisë janë një çështje personale e gjithë secilit prej gjyqtarëve. Ne jemi të vendishëm që ka probleme në radhët tona, ka persona të cilët mund kënë probleme me aftësitë të tyre profesionale, mund kënë probleme me deklarimin e pasurisë, mund kënë probleme me figurën, por duke qenë se ne jemi gjyqtar, jemi të prirur të flasim vetëm atëherë kur kemi përballë fakte. Kjo është një përgjegjësi individuale. Personat të cilët rezultojnë me deklarime të pajustifikuara kanë për detyrë të përgjigjen para organeve ligjzbatuese lidhur me këto deklarime. Por nuk duhet kurrësi që me këta persona që nuroj të jenë pak të përgjigjësohet gjithë trupa e gjyqtarëve apo prokurorëve. Publikimi i këtyre të dhënave vjen në një kohë kur klasa politike shqiptare ka miratuar një reformë të thellë kushtetuese, që ka për qëllim të ndryshojë në mënyrë rrënjësore procesin e kontrollit të integritetit të gjyqtarëve dhe prokurorëve, duke kërkuar të luftojë korrupsionin e gjithpërhapur në radhët e njerëzve të sistemit të drejtësisë. Gjyqtarët kanë qenë të parët që kanë kërkuar të kontrollohen. Nuk kanë frikë nga vettingu, sepse ne në kontroll jemi për ditë.
Një nga drejtimet se si do të vlerësohen pjesëtarët e sistemit të drejtësisë është edhe pasuria e tyre. Vettingu është një ndërthurje midis veprimtarisë së Inspektoratit të Lartë të Kontrollit dhe Deklarimit të Pasurisë dhe Konfliktit të Interesit dhe veprimtarisë së institucioneve të posaçme që do të ngrihen bazuar në këtë ligj. Ili DKPK-ja thjesht harton një raport, një relacion, dhe këtë raport ja vëmë në dispozicion Komisionit të Pavarur të Kualifikimit. Komisioni në fund ka të drejtë të shprehet me rikonfirmim të subjektit në pozicionin e tij aktual, ka të drejtë të pezulloj personin në ushtrimin e detyrës së tij për një vit në rast se ka paftësi profesionale dhe nevojitet që të marrë trajnime dhe njohuri shtesë në shkollën e magjistraturës, ose ka të drejtë po ta shkarkoj atë në rast të se nuk kalon me sukses procesin e vettingut. Ndërsa ky proces pritet të fillojë, ajo që njerëzit kanë pritur gjithmonë vazhdon të jetë më shumë drejtësi.